Gjendja ekonomike e Francës është më e keqe se ajo e Italisë dhe ekonomia e dytë më e madhe e Evropës mund të jetë e radhës që do të goditet nga kriza financiare. Ky është mendimi një përfaqësuesve të opozitës franceze dhe kandidat për president, François Biron. Në një editorial në të përditshme Liberation, Biron vlerësoi se politikat e gabuara ekonomike të Sarkozy e kanë varfëruar vazhdimisht Francën, e cila ka një deficit të për të lartë dhe është e pozicionuar keq për përballimin e krizës. Duke shtrirë më tej krahasimin e tij me Italinë, Biron ngriti lart figurën e Montit, ndërsa vlerësoi se në Itali po bëhet një punë shumë e mirë duke u ndjekur vullneti i popullit, sepse nuk janë mbajtur ende zgjedhje. Franca do të mbajë zgjedhjet e saj presidenciale në datat 22 prill dhe 6 maj. Dy kandidatët me më shumë vota në raundin e parë kalojnë në balotazhin drejtpërdrejt në raundin e dytë. Pavarësisht sondazheve në rënje, përfaqësuesi i qendrës mund të rezultojë përcaktues në gara midis dy favoriteve, Sarkozy Hollande.